Doktor Besniku, një tjetër pyetje për ta bërë bashkarisht. Është shumë e rëndësishme dhe pjesa e pagesës. Sigurisht që ju jeni, keni një profesion i cili i qëndron individit pranë, është një profesion human. Si mos qeshen direkt. Por ndërkohë nga ana tjetër, në fund të ditës duhet ta themi që ju duhet jetoni. Keni investuar në profesionin tuaj, keni studiuar shumë fort. E vërtet. Por njeriu punon dhe studion fort që të bëj një jetë të bukur nesër pas nesër. Është investim. Sa i plotson Kosova, se Kosova dhe Shqipëria aty janë të ngjashme. Po sa i plotson kërkesat e një pagë të mirë dhe një jetese të mirë të një mjeku në këtë vend? Është vërtet, të thotë, në kam punu në Gjermani dhe në Zvicër, mund të pra mendoni që janë rrogat shumë të mira, edhe kam qenë në pozita u heqë, e dhe të tini, që është shepard në Gjermani, edhe nërmal që kam pas një rrogë shumë të mirë, mund të më thonë disa herë, ose më shumë se një herë, dy herë, më të madhe se në Kosovë, po më thonë shumë, është... Edhe një herë, doktor, se i ke pasur sërish rrogën më të madhe në... se sa në Kosovë, se në shpëtoj? Disa herë. Disa herë. Disa herë. Po. A, disa herë më të madhe, oke. Ashtë, ndoshta me thonë komplet, nuk me thëmë, po... Jo, s'ka problem. Me madhe. Po, ku e shufishoj me mëndje. Po, e kuptoj, me kuptoj. Me madhe. Po. Edhe, por mendoj që nuk është gjithë shka rruga, do shta me një ku, mas 10-11 vite, 12 vite, kur betem keni rrugë shumë të mirë, e shë që leku nuk është gjithë shka. Edhe një gjithë duhet me kuptu ne që e mi këthy në Kosovë që punojmë, une nuk e shë që si në drem e lakshë Gjermanin, i këthejva në Kosovë, për mu, une mund të punoj edhe tani, ku du, edhe në Gjermani, edhe në Zvicër. Po, kjo është diçka që ne në fakt nga bëri përshtypje, sepse ju keni zgjedhur që të ktheheni në Kosovë, pra në një farë forme. Po, do të thëtë për mua nuk e shoh ashtu, që t'jam më mirë psikikisht, e kam mendu ndryshe. Unë po iki nga Nënbergi, ose Ingolstadti, apo Pacfalë Cëngeni, edhe po iki në Prishtinë me punu, ose po shkojnë në Davos me punu. Do të thotë, nuk e shoh po ikin në Gjermani, në Zvicër, po e kom lehtësu më mirë, po ikin në qytete ndryshme po punoj. Kështu që, apo do të ndihet të ikin tash edhe në Tiranë me punu. Kështu që... Jeni të mirë pritur. Ditë sotit, për ne që nuk kemi probleme me dokumente, do të thotë, është e njëjtë, thjesht është çështja planifikimit që të punojmë aty ku duhet. Do të thotë, nuk e shoh ashtu që u ktheva. Unë është vërtet se shumicën e kohës tani në Kosovë punoj. Po. Shumicën e kohës. Po çfarë ju thua për shembull mjekëve që shkojnë në Gjermani? Jam kurioz se bëhet biseda, bisedoni me ta. Po. Unë mendoj mjek të ri që sapo kanë kryer fakultetin, është mirë të ikin dhe të marrin një uri të duhura profesionale. Nuk është asgjë të keq, kam ikë vetë. Por unë them është akoma më mirë nëse pas përfundimit të specializimit të kthehen të japin në Kosovë kontributin e tyre.